I Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot do të mbajë një mbledhje. Pjesë e rendit të ditës është edhe shqyrtimi edhe emiratimi i vendimit për shkurtimin e afateve të rregullta zgjedhore. Përkatësisht, ky shqyrtim do lidhet me votimin për apo kundër largimit të kryetarëve nga funksioni në komunat Leposaveç, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovice e Veriut, që do të mbahet me datën 21 prill 2024. Tutje KQZ ka bërë të ditur se sot në mbledhjen e orës 13:30 do të shqyrtojë edhe miratimin e planit të aktivit aktiviteteve për procesin e votimit, planin e informimit publik, kalendarin e vëzhgimit të zgjedhjeve dhe raportin e plotësuar të verifikimit të nënshkrimeve të peticionit. Donse kam betur